Ta bone, vlla? Se bode. Ti kalove. Mirë, se e kalove ti. A je mirë? Se bode, bale. Vlla, tash i ky Fabin e njeh besoj, Babalin edhe atë e njeh. Mu se di jam njeh as njeh, unë të kam pas qështu në herë në live më ki dalë, kupton memet. Të rujtë Zoti respektin. Tash mos ma bone shpar për në keq o vlla. Një pas një këto, bro, unë i njoh që ton TikTok, s'njoh Po nuk TikTok, njoh tham TikTok se njët reale rëp, du më vjet burg, jam rrit në burg. Jena rrit në burg. Këtë në burg jena rrit o e kërë, jo veç jo. Inshallah të Zoti se ke më për hise me shku o vlla. Çat kesh për zemër të rrit Zoti. E mos si Gjithashtu. pasha aty ata dy. Na, Në na qytet ka parë bërë s'do akullor, thash mos keni gjë më vlla, kupton se unë s'njoh as njeh. Thash mos kam rakun në hak, në i gjë të kërkoj falje vlla, nëse të kam rakun në hak. Po me më gjyt akullor tash ne jena nga veriu, o vlla i bjen si me A kupton, nuk i pranim dot, edhe kushdo që të jetë nga Shqipënia, ku i gjua akullor i bjen me të futme. Jo, më po na ka bërë Zoti risk, e çfarë s'kisha me të çu, s'kisha më shumë. O, të rrit Zoti familjen e vlla, po ti kishe mundësi me gjyt edhe Lule o Florin. A, po, a është se e ktheva atëherë, lule qita. Po mirë, mor, po tash shive, a fillon të gjyt akullor, a është? E, Po vlla. gëzuar vitin e ri një herë, Kresa. Gëzuar, shoke, respekte, marrësi, ju rrit Zoti se të kesh për zemër, lumturi dhe dashuri në familje. Faleminderit. Nuk ka pse na mu tall kjo plak, se s'ka nevojë mu tall me mua shok, se s'kena dalë mu tall, tu mos rrin të bë komente pa lidhje ju. Se mu tall, Jo, kupton? Po s'kam gjë me ty më bro. Unë thash gatrove live shpar, plak, thash mos kemi apost me qune i tjetër kujt. Jo bro, s'kam gjë me ty o egër. Mirë, prej ka jo, Flori? Unë hasjot. Qofsh me jetë, unë jam prej Puke, një në Kukës. Po kjot, Po, trujt Zoti o egër. gjithashtu edhe ty Pukën edhe Zot. Ku je kanë, qa veni? Shyqyr se ke dalë për burget e inshallah nuk e shef atë vend mu. Nuk goja, faleminderit, se edhe ti tha se ke ma për hise, ma pa atë vend. Pse vjezoni më? E ke zërin keq e fare. Ha? E ka shumë keq. Unë e kam. Po, ma atë bëtsimin se ishe pare, ta ta të kam qef, po bro. A vlla? Ma atë bëtsimin se ishe pare, ata se kam qef unë. O, Flori, unë për se të thashë, shak, mos kitesh me qujt ati akullorët. Unë e di se keni Më ka pak probleme. blloku, më ka blloku më bishe. Unë o plak, Blloku, më s'mune thanë me me të çu fut. aty. O plak, mu më thanë për me të fut, po unë kam i gjans, unë jam nga veriu, se jam mënu në jam i boku i pabesi, me të fut ty tash i mata, i bje me e prem besë, pavarësisht se ai mund të jetë shumë djalë legend, shumë i pabesë, shumë i paftyrë, po unë kam i gjans, se s'mune me bë show, këta lloj gjana, shak se hu pike të Ujë, tjerë, ana. ti ishe nga djalë legend. Jo, po ti e kupton vetë po dira se a je djali i rrugës. O vlla. Po bespremi të hekër, edhe ma pot njërin ta në hekër, bespremi, ç'a do të mi bërë? Zgjeros. O vlla, unë di gjë, se unë s'muni bëj dot pabesi. A kupton? Buk shkel më shit, buk shkel më Unë shit. di po, me bë mu taku me ta shoku jem, o më gjun ose i gjuj. Rëp, ai takime kishe po. ai kishe zhyt një herë fort o hekër. Rëp të motot më plak tash ne dal mu shaj që tu i na bë, mos i ta bel qitje, shaju njëri, shaju tjetri, po që ta tipa që më i na sha plak, unë s'bëm miq me ta plak, vetëm marr miq. Pasha kur si bëj asnjë gjë, ka një unë ja fal si ja fal. E i ka njerëz që keni shumë. Jam përgjim duket, jam përgjim. Ta që kësë që shto, vlla. Ti pas qenë të i bë ati, duket. Le, Po, Flori, ta e bona po, fullor. mos hop ko ma të bëtësi, mo bro, men, mos rriti O i lem vlla, ma të rëp karë. te motrat e kanë futë në vjeqin na për ta, po ajo djali pa besë o shoku. Ai ka prem besë këtë kosovar të firit, ka qenë tavolin me ta, më kanë thonë lene këtë muhabet, kena kërku falje, ka dalë më ka shajt o shoku. Po, le, ai ka bo edhe ma keq, o bro, po le, s'ka bo gjë këtu në TikTok, janë gjëna TikToki. Ai ka bo edhe ma keq. Po ka i vet. Mirë është mos mi ura njerëzve në qafë o shoku, bë gabimi njeriu, di mu penu, di me bë kthes, po jo me nejt prap të njëjtën gjë, se njerëzit e rëp të motë të zhbirojnë pluma plak. Të zhbirojnë, a kupton, e bë botë e egër tani, nuk ka mos si përpara, a kupton, njerëzit hajt ma ndryshe edhe s'dishin s'bosh, tani ta fusin njerëzit ujin në rbyth pa e marr vesh. Nuk bën, a kupton, me nejt të bë kot si Karagjos në TikTok gjithë ditën. Me njerëz Po, ju ram kështu- qafë. E, po pështoj më rëpsimi, që mi bo, pështoj një kurva, si që mi bo. Le ti jo vlla robt e modër, ta kupton punën e tij, po a problem o plak se një nonë e modër të këpusin njerëzit. Të themi atë që është me thonë, se tash o shoh keq a ke me tjetin, një ke bëj damin o vlla, mos rritu bëm TikTok, llaka tak, llaka tak, kot se njerëzit ta kupton, vjen një moment si bëhesh bajat o burrë, dhe mos me desh me bëhesh gjë ti, shoh ti njeri, ti shok i mik, thotë jam t'ja shi rob mos e na hangar karin, a kupton? Ai du kuptu vëlla, se ka njerëz që se preken. E, po, i- ku, ku, a, a e të në e ditë këtë në, Li- në Londër, o bish? Të di o vlla, rob tani kismet zot se kam do njerëz të mi, janë nga Skocia, ne kam qef, po rob të modhe pak problem është, se e rrezikoj, a kupton, se kam problem se mos më kapin, ne mos rrezikoj në jo. Se me qef ne kam pasur, se ne i kam këtë njerëz të mi. Me kismet Allahu. Hajde, hajde, hajde këni ka brakingi të respektojmë njerë. Kismet Zotit Allah, shumë faleminderit për respektin, trujti molli Zot, a hera parë që ju në bashk. Të kam njohur kështu na për TikTok. Nuk e di, a kupton kush je, kush je, por mu Jo, je s'të kam njohur, s'të kam njohur, veç sa të kam parë. Ma se të në TikTok, po se ne në burgin arrit, o Flori, ka kena pas mu njoft, e të kuptu, se unë 30 vjeç kam ra, që fëmi në burg 14 vjeç në arrit në për burgje. E na mërzitit ju kalamaja, po tallet, po tallet, re me na qani byllën si shumë, se ju jeni intriganta, kupilat veçe, se ju na keni fut në Serbi me gjysmën e Shqipërisë. E, po më se në gjë dhe atë bë, më se në gjë dhe atë bë qimin, o bro, se rëp të rrenë shumë. A rrenë shumë. Kush më? Ai Guqja? Je, më se beso, më se Po besoni. jam marr plak se fjalë të atij tas dejnë, boni nuk shkojnë, o Flori. Pa që muhabeti boni për parë zotën e por. A më në por ai është, ai ka probleme, i kanë thënë njerëz të vet, më por se i ka njerëz vet kanë thënë aman se s'është mirë nga trunt. Jo se shu, në shumica njerëz e besojnë. Po ja marr Flori se s'jam ta besuar shok se ka probleme ajo plak, nuk i di që i kanë bën në Angli, i ka bën në Hamburg ose më vesh. A I ka bë, i ka bë dam, i ka bë dam sa Sami Dubai o egër. Ku e, ku e ka marrë Sami Dubai në dorë, ja ka prish trunin. Se di Europe, pse çka kanë bën? E se, e se, si bën sikur nuk e din rënd. Jo, rob të shpi shumë të di, do thojnë ka qenë me Samin në shije në bën, po se di jo në vlla. Që do thojnë që thojnë. E kanë dhe o egër. E kanë e kanë e kanë dhënë ve, e, e kanë e kanë dhënë vin. Bash 12 vjet burg në fund fare të rëskashës ti ti ke truni prej karit variko. E bëjmë shaka se se dina se na shakuj dje si a vërtet a plak. A do punë të tynve vaj leshin të bëjnë çat duan. Po ne kam hallat e mia se s'ka shkena dal prej burgut, vejmë në i gjon të rezi, o shoku se jena rob të mota s've se di ku jam. Nga ik truni krejt rob të shtëpisë nuk e di. Po me menje, a kupton jam burg fizikisht jam jashtë. Akoma me ke burg jena. Se sa kena dalë, kena marrë vetëm. E, po rëp, a do në rrisha në TikTok, por mos rrish shumë rëp, se TikTok të prish rëp. Se unë si mo, rëp të dhe që tash hina me hini, hina me hini herë me ty, o birë, se nuk hi mo. O, Florin, jo, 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 jo me të prish TikTok, po mu më ka prish o plak. Mund ta them drejtën rëp të mund, mu më ka nxjerr nga vetja. O bish, ti kujdes, o. Ti kujdes, o bish, e si arab, kush do le para? Po qa jam më vlla, më puna është mos mira njerëz në qafë, o vlla, kena bë çka kena bë, ka bë gabim se në burg, a kupton renohet një ju, s'di çka bën në herë se unë në burg hyna te ky te ky TikTok dhe dola nga vetja. Edhe tani prap ngeca, më kam ngecë, do të më marr parasysh pasojat, o vlla, se çka s'vjen. Po gabime që kena bë, i kena bë, a kupton, i kërkoj falje njeriu, se një burr që është burr kërkon falje, o shoku jem, ku i gjerot në qafë. Se kur s'bie ti në qafë, me boll si pill në anën, në anën motër ta fut plum. A të kuptu vllajn ta? Thuj free, thot. Kush është në burg? A na njoni në burg se thojnë free këto? Free që i kam shumë një, i kam krejt shokët, i kam nga për burg. Një emër to, vlla, nuk e di se ndoshta keni probleme gjëra, se do është problemi në emra. Jo, e, i kam krejt, krejt shokët, njerëz krejt në burgje i kam. A më thojnë për atë djalin që ka dalë një me, me të përjetshëm, duhet ka qenë grupi këtyre kushërive tu, që i ke vëllezën. Po, po, po. E rujt zoti, ishalla do zoti, ja kupton e po zoti marrë, i bëjnë ne ulje dënimit, pak se me thonë, ne lirojnë, është kot, se vështira, se tash i kanë thonë përjetshëm, se kanë panë na për këto. Ishalla do zoti, dalin që të kesh për zemër, ishalla sa ma shpejt jashtë, se burgu gjë keq o Flori. Nuk goja, po te e ki provu vetë, e din. Veç këta se e kanë provu, veç këta se e kanë provu e din. O vlla rob shpije, po ta them një gjë, unë me vërtet kam dalë prej burgut fizikisht jam jashtë me menje mrena në burg alo jam. Kur shoh videos unë dalin shumë, a kupton ju bëj like këtyne videove nëpër burgje, më dalin syt lot o plak kur i shoh. Se më ka, kam ra që fëmijë 14 vjeç e kam vujt gjithë jetën, s'kam bë një herë i ditë hajrit për jashta. Edhe pse i qëtash se jam jashta, për shembull kalova vitin e ri, as i lloj kënaqësie si ndje pse kur s'ke njerëz të familjes, kur s'ke një femën që e ke për zemër dhe kalon me ta o shoku jem, nuk të shijon viti i ri o Florin. Pa ne, kur je me njerëz të tu të familjes, je i rrethum, po mos O, më je më mirë, o, je më mirë që atyre pse ku je kënë. Po po, normal, ka si me burg, normal si jam ma mirë, po prapë po vlla nuk e A ki nuk e pina i shish vene, a ki pina i shish venën ai gjë. Ki hëngër mish. Jo, jo, nuk pi venë, o Florian, s'pi. Po Nuk s'pi pi as- alkool. a? Pi alkool, unë, ja, nuk pi. Unë vetëm në Qa një ki? ujë, në një kafe. Ku e merr këtë, ka e merr këtë energji? rë? Po ku ti gjë, me pi, me pi alkool gjë, no, no, unë atëherë, Më të në pi alkool, në. E pi si. alkool, mos e kap java për jashtë, o Florian, pi direkt në burg për të motra. E, Ma e kam provuar me alkool, unë kam bo burgë për qjera për alkoolit. I budallikeve. Nuk pi për që ata nuk e pi alkoolin, ose e di që e kam me dam. Qa do le, e myllin, a? E ka vlla. Po inshallah e liro zoti sa më shpejt po se burgu a gjë keq, e keq a ke me tjetin vetëm burgu mos e njell o vlla.